Mirë mama. Ambienti dhe planifikimi hapësinor përveç se janë sektor të ndjeshëm, vlerësohen si një nga sektorët më të degraduar të Kosovës. Ata jo vetëm që nuk kanë marrë vëmendjen duhur të institucioneve të Kosovës, mirë po deri tash shumica e pjesëve më të ndjeshme të këtyre sektorëve janë të pamirëmbajtura, si lumejt, ashtu me termocentralet, hidrocentrale dhe sektorët të tjerë të cilet nuk vlerësohen në gjendje të mirë. Këtë temë do ta diskutojmë sonte në debatin zgjedhor me përfaqësues të partive politike dhe koalicionin parazgjedhor që kanë marrë pjesë. Para se me prezantu këta, ju njoftoj se kanë qenë ftuar edhe përfaqësues të PDK-s dhe LDK-s, mirë po për shkaqe që nuk i dim nuk kanë ardhur në emision. Në studio kem zotin Herullah Qeku nga Lëvizja Vendosje, mirë ardhur. Mirë, faleminderit. Zotin Fatmir Matoshi nga Nisma PD, i cili është edhe ministri në detyrë i ambientit dhe planifikimit hapësinor, mirë ardhur. Mirë, faleminderit për ftesën. Dhe zotin Driton Çavushi nga koalicioni parazgjedhor AK-PSD, mirë ardhur. Mirë, faleminderit. Po fillojmë me ju zoti Matoshi, pasi që janë edhe përgjegjës i dikasterit, edhe në kohën kur kemi fushatën parazgjedhore, edhe sigurisht që keni shumë informata për gjendjen aktuale mjedisore në Kosovë. A ka pas apo jo vëmendjen e duhur ky sektor, edhe cili do të jetë plan programi juaj për sektorin e mjedisit dhe ambientit në Kosovë? Faleminderit shumë, më vjen mirë në radhë parë që në këtë fushat një trajtim i veçantë po i kushtohet edhe mjedisit dhe ambientit për dallim edhe prej fushatave të kaluara. Po, në fakt, unë jam përgjegjës i dikasterit të vazhdoj të jem, por ajo që duhet me thonë qysh në fillim është që përgjegjës për një mjedis të mirë të pastër duhet të jemi secili prej nesh, secili qytetar i Kosovës, të gjitha institucionet që ndërlidhen dhe jo vetëm Ministria e Mjedisit, sepse ko pas ko kur flitet për mjedisin, për çështje të tilla kaq të rëndësishme, mendohet që kanë të bëjnë ndoshta veç me ministrinë cilën unë aktualisht e udhëheq, Ministrinë e Mjedisit, por janë edhe shumë faktorë tjerë, janë shumë aktorë të tjerë të cilët janë të përfshirë në këtë çështje. E vërteta është që në 18 vjet pas luftës në Kosovë për shkak të sfidave që i ka pas vendi, për shkak të emergjencave tjera, për shkak të një shoqërie të dalë nga lufta, shkatrimeve, dëmeve tjera, vendi ynë nuk është marrë me mjedisin dhe për gjithë këto vite mjedisi në pandërprerë është marrë me ne dhe ka ardhur në një gjendje bukur të rëndë, bukur të keqe. Mendoj që tashmë ka një prioritet bukur të madh për mjedisin, ka nga gjitha subjektet politike, edhe në fushat po vret edhe nga mediat, po vret edhe nga shoqëria civile, komunat, gjithë me radhë, dhe mendoj që dal nga dal si vend, si shtet i ri, jemi në rrugë të duhur, në ato që të punojmë gjithë së bashku që të kemi një mjedis më të pastër. Në bazë asaj që ka përshini në fushatën parazgjedhore, a kanë partitë politike plane konkrete apo thjesht një retorikë rutinore sa i përket këtij sektori? Po tash dikush nga partitë politike jep një ide të mirë. Mira është që tjerët e pranojnë, e thojnë në mënyrë ndoshta pak më të ndryshme, sa për mos me alon autorsinë dikujt që ka thonë, por ajo që është e rëndësishme për ato probleme sot flasin, për ato probleme sot flasin gjitha subjektet politike. Më le të them që Kosova vazhdon me qenë vendi më i varfër në Evropë për nga rezervat ujore dhe sot i dëgjon pëzom shumicë të gjitha subjektet politike duke folë për nevojën për krijimin e ndërtimin e digave të reja, rezervuarve të ri për pas vendi rezervat ujit, sepse lumejt tonë brenda 2 orës secili prej tyre del jashtë vendit për shkak pozitës gjeografike që kemi. Një tjetër problem për cilin pashtu sot flitet shumë është trajtimi i ujrave të zeza. Sot në Kosovë trajtohen 5-7% e ujrave të zeza dhe gjithë pjesa tjetër derdhen ashtu të patrajtuara nëpër lumej. Ne synojmë integrimet dhe edhe nëse s'do të kishim një përkujdesje ndaj vetvetes tonë, atëherë kemi detyrime ndaj vendeve në cilat dalin lumejt tonë, që atje të dërgojmë vetëm, do thotë atje të derdhet vetëm ujë i pastër i trajtuar paraprakisht nëpër impiante. Këto janë 2 probleme mendoj jetike me të cilat duhet me ballafaqu qeveria e re e Kosovës. Dhe po ashtu mandej ka edhe sfidat e tjera që janë në menaxhimin e mbeturinave, grumbullimin e tyre, pastaj revitalizimin e deponive, krimin e një fondi të gjelbër, krimin e policisë të gjelbër, për cilën kemi folur. Veç për sektor të caktuar, pastaj mirë po të fillojmë pjesën e parë të debatit me ato se si shohen talmen
e ambientit në Kosovë, partitë politike. Zotë Qeku, a ka apo jo lëvizjeve vendosje një plan të qartë për planifikimin hapësinor së pari edhe për ambientin poshtë, ose janë të ndërlidhura shumë njëra me tjetrën dhe nuk mund të bëjnë njëra pa tjetrën? Po, ne besojmë që planifikimi hapësinor dhe mjedisi janë kushtetuta e dytë e Kosovës, përveç kushtetutës që kemi ne që i normon të drejtat civile dhe politike dhe organizimin institucional, plani hapësinor i Kosovës që e rregullon mënyrën se si ne do ta qeverisim teritorin, si do t'i përdorim resurset tona, do t'jetë kushtetuta jone dytë e qeverisjes dhe mjedisi bashkë në planifikimin nuk do t'jenë vetëm një sektor i politikave, po sidomos mjedisi do t'jetë pjesë përbërëse çdo politike, çdo sektori që e planifikon një politike, nxjerr një ligj dhe realizon programe dhe projekte. Ne në programin tonë kemi sqaru ku qëndron problematika e mjedisit, sipas nesh janë disa veprime urgjente që duhet merren menjëherë dhe në momentin që formohet qeveria e re. Për ne, po i përmendi vetëm disa hidrocentralet private janë problematike, sepse ato degradojnë resurset ujore të Kosovës dhe nuk i shërbejnë as prodhimtarisë energjetike në vend. Gjithashtu duhet merremi shumë seriozisht me gurthysit. Në gjithë e dim se në çfarë gjendje këta gurthyse kanë përu natyrën e Kosovës dhe duhet t'i verifikojmë lejet që janë shumë herët për këta gurthys. Ka dhe të tillë që operojnë pa leje, ato duhet mbyllen automatikisht. Dhe ne propozojmë një moratorium për gurthysit derisa stabilizohet gjendja cilën e kanë kriju ata. Tokën bujqësore duhet ta mbrojmë, duhet ta shpallim të paprekshme, sepse toka bujqësore tash këtu hym në planifikimi hapësinor është degradu në një masë shumë të madhe dhe në tokën e cila duhet prodhoj ushqim për këtë vend e kemi betonizu dhe e kemi përdor pa kurfar planifikimi. Ndocit masiv industrial në të njëjtën kohë janë ata që e degradojnë edhe ajrin, edhe ujin, edhe tokën, prej nga edhe buron ushqimi edhe uji i pijes për qytetarët tanë. Deponit e hapuna janë një kështu plagë e hapun që rrinë në Kosovë që një kohë shumë të gjatë, duhet të trajtohen automatikisht, rehabilitimi, kanalizimeve të ujrave të zeza është një tjetër prioriteti joni, edhe zëvendësimi gradual i plastikës. Plastika është një ndotës marramens në nivel global, ne kemi një politikë që do të tentojmë të zëvendësojmë gradualisht qeset e plastikës dhe plastikën në përgjithësi me materiale tjera që janë më ekologjike. Prerja e pyjeve, ndotja e ujit dhe ajrit janë gjithashtu problematika me cilat duhet merremi automatikisht. Te planifikimi, që ta mbylli këtë pjesën e përgjithshme, deri tash praktika planifikimit hapësinor në Kosovë, planifikimi ndodh në dy nivele, nivelin e qeverisë dhe të komunave. Aty çka është vërejt dhe cila ka qenë praktika deri tash, planet urbane që janë hartu për lagje edhe për zonat caktuar nga komunat dhe që janë miratuar në fund nga qeveria, kanë qenë të kontrolluar nga kompanitë projektuese dhe nga ndërtuesit, sepse aty janë realizuar interesat e tyre për të kaluar gjitha normat e ndërtimit, një që të ketë banim sa më shumë dhe shitje fitim për këto kompani, e kjo ka ndodhur në dëm të planifikimit lagjeve, të mbrojtjes mjedisit dhe çfarë do planifikimi zhvillimor për vendin tonë. Mendoj që jemi në një gjendje shumë të degraduar edhe hapësinore, edhe mjedisore, edhe nëse nuk marrim hapa urgjent, edhe me mbyllje, ndëshkime dhe sanim të gjendjes, pasojat do t'janë shumë të rënda, pasojat nuk janë vetëm se mjedisi ka njëherë perceptohet se diçka që do shta vjen më vonë si prioritet. Mjedisi është çështje shëndetit publik, është ajri që ne thithim për ditë, është uji që e pim, është ushqimi jonë, është shëndeti jonë dhe i fëmijëve tanë, kështu duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe shumë të vendosur në veprimin tonë për ta ndalë këtë degradim që i ka ndodhur Kosovës. Faleminderit, zotë Gjoshi. Këtë do të keni ju prioritet ndotësit industriale, që janë termocentralet, mbrojtjen e pyjeve, të lumenjve, planifikimin hapësinor, apo do t'ju qasni njëkohësisht të gjithë sektorit? Si do të trajtojnë këtë sektor? Mendoj që ka shumë argumente pse mjedisi duhet të trajtohet urgjentisht në secilin aspekt të tij. Po marr një shembull, një raport që ne marrim në Kuvendin e Kosovës, ku unë kam trajtuar shpesh çështje të ndryshme që lidhen me ndotjen mjedisore. Kemi një mungesë të madhe të informatave në lidhje me ndotjen e disa pjesëve të rëndësishme të mjedisit. Nuk kemi informata për ujrat nëntokësor, pra kemi një agjenci e cila nuk ofron informata të tilla, nuk kemi informata për ndotjen e tokës, nuk kemi informata të sakta
për shpillëzimin, për mbrojtjen e florës dhe faunës, dhe kemi informata deri diku të sakta, por kryesisht që vijnë nga burime ndërkombëtare për ndotjen e ajrit. Pra, gjitha këto që ju i përmendet janë çështje që duhen ose aspekte që duhet trajtuar urgjentisht. Ne vetëm kur dëgjojmë statistika, siç është një e bankës botërore, se 835 qytetarë vdesin nga ajri ndotur brenda vitit, pra prej smundjeve të janë vdekje të parakoshme, vetëm këto momente ose kur është dimër dhe për arsye atmosferike. Kjo statistikë referohet Kosovës apo? Kosovës, po. Vetëm atëherë e mirët si urgjente kjo situatë. Ne besoj që se cilën sezon jetojmë në një situatë urgjente. Po kaloj nga këto aspekte që u përmendën për të mos përsërit të gjithë, sepse nuk mund të kemi asnjëri diçka të re në lidhje me nivelin e ndotjes. Mendoj që e para që duhet bëhet dhe që ne e parashojmë në kuadër të programit për koalicion është një skanim i gjendjes, një ngritje e kapaciteteve që është e mundshme së pari të kësaj agjencisë për mbrojtjen e mjedisit. Pra duhet kemi informata çfarë gjendje kemi ujin nëntoksor, çfarë gjendje kemi tokën, ajrin, pyjet dhe të tjera. Inspektorati duhet përfundimisht ta merr rolin që i takon në të gjitha këto nivele. U përmendën ngurthyesit prej institucioneve të Kosovës, ngurthyesit dhe puna atyre në periudhën e pas luftës, mirët prej dëmtuesve kryesor të mjedisit. Përderisa në 4 vitet e fundit ka vazhduar në trend të njëjtë dhënia e lejeve. Pra, inspektorati duhet të veprojë dhe mendoj. Njëjta gjë ndodh edhe për rreth lumeve me Për rreth lumeve në një strategji për mbrojtjen e mjedisit, llogaritën rreth mijëra hektar që janë dëmtuar pas luftës nga nxjerrja e zhavorit, ku shpesh nuk janë respektuar kriteret. Është e qartë që kemi presion prej Bashkimit Evropian që duhet të kalojmë në burime të ripërtritshme të energjisë, po duhet të ballafaqohemi me faktet. Kosova ka shumë mungesë të madhe të ujrave dhe po e shohim me dëmin ambiental që po shkaktohet me hidrocentrale, që ne duhet të vëmë paraspesh mbrojtjen e mjedisit dhe kapacitetin që kështu ashtu nuk mund të ofrojnë këto burime. Pra, ka një hulumtim të autorëve amerikanë i cili tregon që për të mbuluar 1% të burimit të energjisë që shpenzohet në Kosovë duhet një sipërfaqe rreth 1/3, pak më pak se 1/3 sipërfaqes komunës Prishtinës. Pra duhet ta kuptojmë përveç dëmit ambiental që kë nuk mund të jetë zgjidhja për burim të energjisë. Termocentralet, mos harrojmë, kemi nga vitet e 60-ta dhe 70-ta. Duhet sigurohemi që të ketë një zëvendësim ku edhe ndotja në aspektin e shëndetit publik duhet ulet, mirë po duhet fillojmë të marrim përgjegjësi edhe për gjeneratat e ardhshme, që edhe ne bëjmë pjesën tonë të punës edhe në kuptimin e emitimit të dioksidit karbonit dhe ndryshimeve klimatike, për shkak se janë edhe kërkesa nga Bashkimi Evropian. Pyllëzimi është një gjë që duhet e para duhet ndalu shkatrimi masiv i pyjeve që ndodh, të cilat janë në masë të madhe tani pyje të reja, pra pyje të dëmtuara. Kjo është vështirë të ndalohet përderisa nuk kemi një strategji të ngrohjes. Kosova nuk ka strategji rajonale për ngrohje publike. Nuk është. Edhe kjo shkakton kryesisht degradimin pyjor. Kosovës i duhet një strategji e gjithëmbarshme e mjedisit në radhë të parë ku futet edhe pyjet. Kemi një problem në mënyrën se si menaxhohen pyjet nga agjencia dhe komunat, një kundërthënie e cila rezulton gjithmonë me shkatrim të madh. Për mbrojtjen e mjedisit, një prej hapave që Kosova mundet me bë lehtë është pyllëzimi i shtuar, me kush që ndalim njërë shpëllëzimin. Menaxhimi i mbeturinave duhet gjithashtu është në situatë emergjente. Po marr vetëm një shembull, cilin e kam trajtuar disa herë. Nuk kemi ende një fabrikë funksionale për trajtimin e mbetjeve shtazore. Pra ne jemi vazhdimisht të ekspozuar ndaj një rreziku të një epidemie për shkak se të gjitha mbetjet shtazore shpërndahen në deponi të zakonshme. Mënyra se si do të trajtojmë një pjesë ka qenë një nismë e imja në fillim të këtij viti, një propozim, një hulumtim parlamentar cilin e kam kërkuar për mënyrën e trajtimit të produkteve nipërdorimshme të plastikës. Në gjithë botën dihet që nëse ndërhyjmë në nivelin e qeseve të plastikës, sidomos këto në 30 mikron dhe të shisheve të plastikës, kemi kontribuar shumë që deponit të zbrazen në masë të madhe. Pra ideja është që për shishet të ketë një credit return scheme, ku paguajmë shtrejt, i kthejmë dhe marrim parat tona për shishet e plastikës, kurse qesit e plastikës
në planin që e kemi, duhet të ndalohen ato nën 30 mikron, kurse të tjerat shumë përdorimshme duhet të paguhen, edhe mendoj që qytetarët e kuptojnë edhe dëmin që shkaktohet, edhe kemi një traditë, një gjenerat para nesh, qeset e plastikës nuk janë përdorur. Pra është çështje e pajtimit me problemin dhe riedukimit me mënyrën se si lehtë mund të trajtohen këto. Përveç kësaj mendoj që gjitha këto probleme duhet të zënë vend edhe në programin e qeverisë së ardhshme të arsimit. Pra, mendoj që gjeneratat në secilin nivel shkollimit duhet të jenë të vetëdijshme. Kjo është fush pak më gjon. Po ndalem te Jo, këto. më fal, e vlerësoj si paralelisht të rëndësishme dhe domosdoshme që në secilin nivel, në secilin gjenerat të jemi të vetëdijshëm për dëmin e shëndetit publik, edhe dëmin e pakthyeshëm në nivelin e ndryshimeve klimatike, me të cilin gjeneratat e ardhshme do të përballen shumë më vështirë se sa ne. Faleminderit. Kjo aspekti i edukimit publik me të vërtetë është i nevojshëm se në secilin sezon kemi djegje masive të tokave, djegje masive të mbeturinave dhe askush nuk penalizohet për këtë çështje. Mirpo, kur jem te mbeturinat të deponit, ka pas zoti Matushi shumë investitor potencial të interesuar që të bëjnë riciklimin e mbeturinave, ka cilat do të prodhojnë energji elektrike, po dhe uja të pishëm apo produkte të tjera të domosdoshme për tregun e Kosovës. Ende nuk e kam kuptuar pse s'ka ndodhur asnjëherë. Unë si gazetari të rrjetit kam përcjell tjetra takime të delegacionet të ndryshme të cilët kanë kërkuar leje edhe asnjëherë nuk është realizuar një investim i tillë në Kosovë. Është vërtet kjo që thani, ka domon 18 vjet që mbeturinat grumbullohen edhe transportohen deri në vend caktuar, edhe mandej po janë një tip bombe kur disur për shkak se deponit nuk janë në gjendje të mirë. Problem tjetër është mos definimi edhe i pronësisë së mbeturinave. Sot në Kosovë nuk dihet kush është pronari i mbeturinave. Janë komunat që janë përgjegjëse për grumbullim të tyre. Kosova ka një kompani për menaxhimin e deponive të mbeturinave, e cila i përgjigjet përmes një sektori të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, kuvendit të Kosovës, mandej është Ministria e Mjedisit, që është dikur në mes të tyre, inseratorët që po i përmendni ju për djegje të mbeturinave, për përdorim për ngrohje, pastaj energji elektrike, nuk janë të paraparë me strategjinë që tashmë e kemi përfundu, por riciklimi i tyre është i mundshëm dhe kjo duhet të jetë një vendim pak më i madh, pak më i gjerë, ku ka një bazë pak më të madhe të vendimarrjes, duke përfshi komunat, kompanitë regionale që merren me grumbullim. Pse komunat nuk mundin të marrë vendime vetë? Pse nuk e ka kompetencë të marrë vendime vetë që të tërheqin investorët të... Sepse nuk ka asnjë komunë në Kosovë që ka mbeturinat mjaftueshme aq sa për një impiant ose aq sa për një inserator për zonë. Neve kemi mbeturinat mjaftueshme sa do vendi i papastër, por nuk kemi mbeturina të mjaftueshme për me funksionu impiante të mëdha ose qendra të mëdha të riciklimeve. Ne edhe për qendrat të riciklimeve kemi folë dhe kemi diskutuar edhe me Republikën e Maqedonisë Veriore në mënyrë që të kemi një bashkëpunim të përbashkët, sepse Kosova nuk ka edhe aq mbeturina sa do të kishin me qenë profitabile për një investim. Në Kosovë kanë ardhur investitorë nga më të ndryshmit, kanë ardhur edhe njerëz të cilët kanë tentuar në forma të ndryshme me bo disa studime, pastaj me marrë disa fonde të BE-s, por nuk ka pas diçka konkrete, diçka shumë serioze në këtë fushë, në këtë drejtim. Unë kam ngritë disa herë brenda këtij një viti se kam udhëheq ministrinë, kam folë me asociacionin, me kryetarët e komunave, me PAMKOS-in që është shoqata e kompanive që merren me këto çështje, mandej me gjitha këtyre të tjerë të përfshirë që të vijmë deri tek një vendim e përbashkët se çka do të bëjmë këtë tutje me këto mbeturina në mënyrë që ta bëjmë të panevojshme edhe ekzistimin e deponive në mënyrën dhe në formën çfarë kemi. Këtu ngriten edhe shumë çështje tjera që janë për zonë mbetjet shtazore, që është një shqetësim shumë i drejtë, pastaj ka produktet çka ndodh me produktet e prishura atyre që del afati, produktet e qumshtit, për zonë produktet medicinale tash kemi dy kompani. Dikasterit, sa kohë do t'ju duhej
Ne kemi licencu për mbetjet nga barnat me afat skaduar, janë tashmë disa kompani të licencuara që kanë plotësuar kriteret për asgjësimin e tyre. Për sa i përket fabrikës për mbetjet shtazore, ajo është drejt fundit saj, po bëhet në drenas, është një investim i Komisionit Evropian dhe në participim i qeverisë të Kosovës, por që ka pas edhe aty disa ngecje në përfundim të këtij projekti, po që mendoj që është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ajo çka kemi bënë, kemi lansu grante për menaxhim të mbeturinave, kemi marrë donacione, kemi zotuar edhe fondet të Ministrisë së Mjedisit, kemi përmirësu infrastrukturën për grumbullimin e mbeturinave gjithandej nëpër Kosovë, kemi mbështet komunat për me përgatitur me qenë të gatshme që sa më shumë territori i Republikës Kosovës të jetë i mbuluar me grumbullim të mbeturinave. Janë 7 milion euro që kemi bashkë me Gizin, me qeverinë gjermane, janë 3.5 nga Ministria dhe 3.5 janë nga Gizi, pastaj janë edhe 2 milion të tjera nga qeveria. 3.5 milion euro që shifër mirë, po duket, po çka ka ndodhur? Çka keni bërë me 3.5 milion euro? Po kemi ndarë një grant, kemi fillu, unë jam një vjetë ministr, tash nëse unë po të tregoj për këtë një vjetë që kemi bo. Në vitin 2019, komunat fillojnë me përfitu nga granti 7 milion, do të përfitojnë në vitin 2020 dhe 2021. Shka do të përfitojnë? Do të përfitojnë pajisje, do të përfitojnë kontinjer, do të përfitojnë shporta, do të përfitojnë kamion për grumbullim ma të mirë dhe ma të efektshëm të mbeturinave. Mirë, po nuk ka ndryshim të strategjisë se të trajtohen ato? Jo, nuk ka një ndryshim të strategjisë se si do të trajtohen ato, këto po e them qysh në fillim, nuk ka pronar të mbeturinave, thash në fillim, nuk ka një pronar që dihet se cili do të jetë pronari i mbeturinave me ligj, sot nuk e kemi në Kosovë. Ministria e Ambientit çfarë roli ka? Ministria e Ambientit krijon rregullativ ligjore, është ministri mbështetëse për komunat, për aq sa ka mundësi që të mbështesë ato. Ne kemi marrë iniciativa, kemi bërë një ligj dhe në mandatin tim për herë të parë kemi bërë udhëzimin administrativ për ndëshkim me gjoba mandatore. Kemi fillu diskutimin me ata se çka duhet me ndodh me deponitë e Kosovës, me kompaninë për menaxhimin e deponive të Kosovës. Kemi fillu një diskutim të gjatë me rrjetin e shitësve me pakicë për sa i përket çështjes së qesëve në përdorim, qesëve të plastikës. Kemi bën një punë të jashtëzakonshme po i flas brenda këtij viti, sa udhëheqëm këtë ministri, me qeverinë gjermane, me Gizin, për sa i përket shisheve të plastikës, ato që e përmendi deputeti Çaushi, kthimin e sistemit të depozitave, domthon që kemi studiuar deri në detaj bashkë me deputet edhe nga opozita edhe nga pozita, bashkë me përfaqësues edhe të 5 ministrive të tjera, kemi zhvilluar takime, kemi grup punues. Unë kam prit që ta lansojmë këtë projekt dikon në nëntor të këtij viti, mandej ne kemi hyrë në një periudhë kur qeveria ka dhënë tërheqje, kryeministri ka dhënë tërheqje dhe normalisht se çështjet tashmë pak janë ngadalësuar për sa i përket bashkëpunimit me donatorët, por ajo që edhe vendimarrës, por ajo që ka qenë e gatshme që ne të lansojmë projektin e kthimit të shisheve të plastikës në nëntor të këtij viti, sipas modelit të Lituanisë dhe të Estonisë, modele këto të cilat i kemi studiuar mirë, kemi qenë në vend të ngjarjes, kam pas edhe konkretisht kolegë të deputetit Çaushi që kemi qenë bashkë dhe njerëz të tjerë dhe kemi pa që është një sistem jashtëzakonisht i mirë ku mbeturinave në këtë rast plastikës i jepet një vlerë, i shtohet një vlerë e cila nuk e lën ato me qëndru rrugëve, me qëndru lumeve edhe me na dalë pa me sigur këto që ko pas ko për shfaqen këtu në ekrane që janë as pak mira. Zotë Qeku, a ka apo jo mënyrë se si a ka profit të reciklimit të mbeturinave në Kosovë? Si është trajtu ky segment i ndotjes së ambientit deri tash? Po, nista nga përgjithshmja, qeveritë mbas luftës në Kosovë nuk kanë pas asnjëherë prioritet dhe këto nuk ka nevojë as me thonë në fund të fundit, është fakt i ditun. E për me ilustru një farë kështu absurditetin në këtë mes, e shumëta që qeverit ndonjëherë janë interesu për Mjedisin, po flasë në nivel të kryeministrit, edhe të qeverisë, jo vetëm të ministrisë, është kjo fushata paradokohet ta pastrojmë Kosovën, që ishte më tepër një farë kështu manifestimi medial kinse po mobilizohemi ta pastrojmë Kosovën, sesa veprim për një mend. Gjendja ambientit të njëjtë. Këtë
Këto janë veprime që i ndërmjet shoqëria civile, vullnetarë edhe janë veprime shumë të mira. Por nëse kryeministri i vendit shkon e pastron një hapësinë caktuar me mbeturina, mbas 2 ore, hiç më shumë se 2 orë, prap aty do të ketë mbeturina, sepse është detyrë e shoqërisë civile për të bërë aksionet pastrimit, për ta nxit qeverinë për të vepruar. E jo punë e qeverisë. Punë e qeverisë është për ta rregulluar sistemin që mos të ketë ndotje pasi që pastrohen mbeturinat nga ai vend. Edhe riciklimi është çështje që lidhet me këtë çështje të përgjithshme. Kish pas seriozitet prej qeverive ndonjëherë për me trajtuar çështjet mjedisore ose menaxhimin e mbeturinave, edhe riciklimi kish me u trajtu seriozisht edhe kish me gjetë një zgjidhje. Në fund të fundit, ne kemi edhe Bashkimin Evropian, po edhe instanca tjera ndërkombëtare që vijnë këtu jo vetëm me mjete, po edhe me ekspertizë, edhe me modele të testume, edhe nuk kish qenë fare çështje shumë e madhe me rregullu këto, po thjesht nuk janë interesu për mjedisin dhe për aspekte tjera të mbrojtjes së mjedisit. Faleminderit. Zoti Qemushi, se mendoni se çfarë çështje duhet të ketë qeveria e Kosovës, përkatësisht koalicionit që ju jeni në rastin e riciklimit të mbeturinave? Është një segment që përfaqësuesi i qeverisë po që nuk është profitabel, duhet me pas një kooperim në një vend tjetër të Nështë veç para se me thonë, ne kemi deri tash kemi ndo pëzom si ministri 7 milion euro për 2 fabrika të vogla për trajtim të mbeturinave. Ato në ndërtim e sipër. Njëra fillon me ndërtu në Suarek dhe tjetra është në ndërtim e sipër. Janë fabrika të vogla, tipet ka të zakonshme, sikur ato që bëjnë ndarjen e mbeturinave, pastaj e bëjnë edhe përpunimin e tyre. Janë modele të Republikës së Turqisë, ku 3-4 komuna kanë një tip mini impiante të vogël. 2 të këtilla po i mbështesim ne si ministri me 7 milion euro, njërën në Mitrovica, tjetrën në Suarek, por ajo e problemi madhë, për që ju po fletni i riciklimit të tyre me qëllim të profitit, kjo detyrërisht kërkon një studim shumë serios, sepse një investitor i cili do të vitë të investoj kapitalin e vetë për këtë çështje në Kosovë, paraprakesh do të bëjnë një studim edhe kanë bo studimet e këtilla, edhe del që nuk ka mjaftueshëm mbeturina sa për me funksionu impiantet. Faleminderit. Para se me kalu të ju, zoti Qemushi, duhet të ndërmes debatin për shkak të një bloku të marketingut të kemi një obligim kontraktual ligjor dhe pastaj kthehemi prapë. Berat Çala, doktor i shkencave teknike, i burgosur politik për shkak të aktiviteteve kombëtare, me urdhër të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, themeloi njësitin Kolumbi. Me shumë suksese ka ushtruar detyrën e menaxherit në ndërmarrjen trepça. Brenda një gjysmë mandati sa Berat Çala udhëhoqi Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, u zgjodh problemi me murin në pjesën verior të Mitrovicës dhe u zbatua projekti konkret. Ka botuar një titull shkencor nga fusha hulumtimeve gjeologjike, mjedisore, menaxhment dhe komunikacion. Jam i gatshëm që përvojën time dhe përgatitjen profesionale ta vënë në shërbim të zhvillimit të vendit. Voto PDK 112, voto Berat Çala 31. Keni ndërruar Manhattanin e New Yorkut? Tani është në mes të Prishtinës. Kompleksi Donika, e cila është në zemër të Prishtinës, vjen me banesat e lokalet afariste më komode në kryeqytet, të punuara me stil unik e simbas standardeve më të larta. Garazhe për sigurinë e makinave tuaja, hapësira të gjelbërta, kopshte e shkolla e madje edhe punën tuaj e keni afër. Të gjitha banesat e gatshme me çelca në dorë. Me ne, jeta juaj merr tjetër kuptim. Beni Dona, Donika 2. Dikush e ka ditëlinjen një ditë, e dikush një muaj. Oferta fantastike për 7 vjetorin e Meridian Express gjatë tërë muajit. Vez, €1.59, qumsht sole, 69 cent, vaj zvijezda, 99 cent, vaj ulliri, €2.89, lëng bravo, 85 cent, Red Bull, 99 cent. Eja të festojmë së bashku ditëlinjen tonë të 7 vite në tërë të shpis. Unë du me votu për reformim të sistemit pensional. Unë du me votu për arsim cilësor. Unë du me votu për Kosovën Evropiane. Unë du me votu për zhvillim ekonomik. Unë du me votu për kushtet mira për artist. Unë du me votu për barazi gjinohe. Unë du me votu për të ardhmen tonë.
Foto AKR. Bashku me ju, qytetarë dashur, jemi të vendosur për Kosovën 100% shtet. Sot Kosova është me ushtri. Ushtria e Kosovës është e gatshme për rreshtin e ushtrive të NATO-s. Ne e finalizum ligjin për Trepçën. Trepça sot është 100% pronë e Kosovës. Zotohem se do të punojmë për kushtim në ngritjen e nivelit në arsim, në shëndetësi dhe në rritjen e mirëqenies së qytetarëve tanë. Do të vazhdojmë punën për fuqizimin e rolit të gruas. Do të denojmë ashpër çdo shkelje të drejtave të gruas. Jeta me dignitet ka kuptim nëse vlen për gjithë. Unë Ramush Haradinaj, jam i gatshëm ta pranoj besimin dhe detyrat që më jep populli. Pas 7 vjetës shkollim në Amerikë, u ktheva të punoj për vendin tim. Vendin e të parëve të mi, vendin e pasardhësve të mi. Rrugtimin tim politik, po e vazhdoj aty ku ja ndërprem babai tim, i cili punën, nderin dhe jetën ja fali veç Kosovës. Beso në lidhjen demokratike të Kosovës. Voto PDK 112. Voto deputetin më aktiv për sport, për shëndetësi, humanistin profesor doktor Bekim Haxhiun, numër 109. Jemi kthyer në studio, zoti Qaushi. A keni apo jo plan konkret për këtë segment? Kalojmë ndaj në tema tjera të sektorit turistik. Duhet në fillim me sqaru se ekziston tani një mori e dhënash empirike në lidhje me riciklimin. Edhe ka një ta quaj flus të madhe për riciklimin. A ka matje sa prodhon Kosova betonina brenda 24 orëve, brenda javës, muajit, vitit? Mendoj që duhet një sqarim para se të vjetër. Ka në botën, ta quaj të paktën në botën perëndimore, ka një sasi të mjaftueshme të danave, statistikave, që riciklimi është një projekt i dështuar në nivelin global. Nëse i shihni dhënat në Evropën perëndimore, është për çudi që në vende si Britania e Madhe, masa e mbeturinave, kryesisht plastikës që riciklohen, nuk kalon 30%. Pak më mirë është në Gjermani, në vende të tjera të Evropës perëndimore qendrore. Pra kjo ka shtyrë dhe Bashkimin Evropian që dalë me diçka tjetër për shkak të këtij ta quaj proliferimi të produkteve të plastikës kryesisht. Është problemi më i madh si për vendet ashtu edhe për oqeanet, ku përfundojnë zakonisht. Edhe kjo është arsyeja pse ka një rregullore që nja 3 muaj të Bashkimit Evropian ku ndalohet prodhimi i produkteve njëpërdorimshme. Prandaj thash, janë disa masa të thjeshta legislative, disa nisma që duhet realizuar deri në fund, ku synojmë të paktën pjesën më të madhe të produkteve të plastikës ta ulim, kurse tjerat t'i riciklojmë. Pra nuk është që duhet mohur riciklimin, veç nuk duhet mbi vlerësu roli për shkak se është mbi vlerësu edhe në botën perëndimore. Është e rëndësishme me diskutu këtë çështje edhe me prodhuesit e qeseve të plastikës, produkteve të plastikës. Megjithatë, mendoj që qeveria në fundit duhet të vënë në baraspesh çka është prioriteti i një qeverie. Është një mjedis absolutisht i kontaminuar, apo është interesi i disa kompanive, cilat duhet gjetë një zgjidhje. Mendoj që është më rëndësishme të kthehemi te disa mekanizmat që janë aty ku janë, mund të përmirësohen, mirë, por nuk janë funksional. Këtu radhë të parë mendoj për inspektoriatin. Mendoj që gjitha dëmet që i përmendëm kanë qenë të parandalueshme dhe janë të parandalueshme nëse një qeveri e ka temë të rëndësishme dhe e konsideron si veprim domosdoshëm mbrojtjen e mjedisit. Pra prej mbrojtjes lumeve, gurthyesve, deponit ilegale. Nuk është se mungojnë vetëm kapacitetet, ka mungu vullneti politik për të ndërhyr këtu edhe për të fillu sanimin e situatës. Pra kjo, secili prej nesh duhet ta pranojmë, duhet jetë veprimi i parë, pra një vendosmëri në punën e inspektoriatit. Dhe natyrisht menaxhim i qëndrueshëm që përfshin të gjitha mbeturinat, pra pavarësisht origjinës së tyre,
duke përfshi edhe mbrojtjen e pyjeve. Pra, edhe të pyjet kemi problem të A hyn këtë planifikimi hapësinor apo të... Dyjat. U përmend pak më herët, planifikimi hapësinor ka qenë i orientuar në bazë të interesave të disa kompanive. Resurset natyrore që shpesh janë shkel për shkak të keq planifikimi hapësinor nuk kanë qenë temë asnjëherë. Pra duhet synojmë planifikim hapësinor urban, mirë po të gjithat duke e ruajt peshën që ka mjedisi dhe resurset natyrore për vendin. Mirë, po kalojmë të Zgjedhor, kur jemi të planifikimi hapësinor dhe të pyllëzimi për shembull, kam pa raste ku në perëndim pyllëzimi bëhet me teritoret caktuara, lehet një hapësinë, bëhet pyllje tjetër në mënyrë që zjarri mos të dëmtoj pyjet. A është aplikuar ndonjëherë ky plan Kosovë dhe a kem apo jo donatorë të cilët janë të gatshëm që të subvencionojnë apo të ndihmojnë sektorin e planifikimit në Kosovë? Ka pas shumë dhe vazhdon me pas shumë programe për çështjen e planifikimit edhe asistencë, po mbas një kohe te disa donatorë është vrejtur një farë lodhje për shkak të mos rregullimit të këtyre aspekteve. Për shembull, ti përmende çështjet e pyjeve dhe pyllëzimit, unë mund të sjell edhe disa shembuj. Një prej tyre është çështja e ndërtimeve pa leje, që është një problematikë shumë e madhe që vazhdon me bloku dhe çfarë do nisme për me rregullu teritorin e Kosovës me planifiku zhvillimin atje. Ne kemi rreth 350.000 njësi ndërtime pa leje në gjithë teritorin e Kosovës. Një ligj i mëhershëm ka dështu nuk ka mri me zgjidh këtë problem, tash është ligji i ri, po prap nuk është që procesi është tu e stutje. E ne mendojmë që për shembull ndërtimet pa leje duhet me i trajtu urgjentisht, jo vetëm me legalizim, se legalizimi është diqysh një farë amnistie ndaj krejt keqpërdoruesve, ka pas shumë raste kur këtu vetë zyrtarët e komunave ju kanë thonë ndërtuesve, ndërtoni ju edhe pa leje, sepse është zonë që s'ka plan urban nuk më as me lëshu leje, sepse një ditë ka marrë ligje legalizimit edhe ju këtë futeni në skemën e legalizimit edhe pagunin për metër katror e legalizonin ndërtimin që keni bo pa leje. Unë mendoj që ka nevojë për një hetim shumë serios të krejt këtij krimi urbanistik që ka ndodhur në Kosovë, sepse nuk është veç ndërtimi pa leje, shkelje ligjet në vete, është edhe bllokim i resurseve për me menaxhu si duhet një qytet, një fshat, edhe me shfrytzu për nevojat tona e zhvillimit. Domethënë, nuk është veç shkelje ligjet sepse ka ndërtu pa leje, po dhe me ka blloku potencialin me planifiku ç'është duhet një qytet që me pas përfitim prej asaj pune. E dyta, kemi humbje të hapësinave të gjelbra, jo vetëm në zona pyjore dhe malore. Qytetet janë shumë të degraduar. Parqet që kanë ekzistuar nuk janë më. Hapësinat të gjelbërta që janë në ligj të kodifikuar, në çdo ndërtim të ri nuk respektohen, ndërtimet shkojnë në 100% të parcelës, në mënyrë që të ketë sa më shumë hapësinë, metra katror për me ushit në fund ajo punë. Investimet në infrastrukturë të qyteteve dhe fshatnave, unë po i përmend veç dy shembuj, rrugët edhe shkollat. Nevojat për një mend janë shumë të mëdha, po asnjëherë nuk kemi planifiku pse po ndërtojmë X rrugën ose Y shkollën. Motivi ka qenë puro elektoral. Nëse dikush ka pas një zonë ku ka supozimisht votues, atje ka që rrugën ose spitalin ose shkollën. Në fund kemi mbri në miliona që janë harxhu në projekte infrastrukturore, po nuk i kanë zgjidhur problemet e banorëve. Në dukje është pas se po investohet diçka në shkëmbim të votës, po në fund nuk i ka zgjidhur problemet e tyre. Sot kemi shumë shkolla në Kosovë që janë ndërtu mbas luftës në Kosovë e nuk shfrytëzohen, nuk ka as nxënës mjaftueshëm, as arsimtar, as kapacitet financiar me mbajt ato shkolla. Që në këtë çështje të planifikimit që dikush edhe kur ka pas buxhet i ka harxhu milionat, po në fund ato ndërtesa nuk i shërbejnë as fëmijëve, as komunitetit dhe matutje. Mobiliteti në qytete është shumë i rëndësishëm. Ne nuk kemi planet mobilitetit urban të qyteteve tona. Ecjet e këmbësorëve nuk janë planifikuar si duhet, trotuaret nuk kemi të lira e të sigurta. Parkingjet, kaos, nuk ka qytet ku nuk ka kaos me parkingje në çdo zonë të qytetit. Çështja e personave me aftësi të kufizuara. Para mendoni, ne ja mohojmë të drejtën e lëvizjes së lirë personave me aftësi të kufizuara, atyre që kanë më shumë të nevojë për krahjen tonë, siguria publike, sidomos për gratë dhe vajzat në qytete, e deri te mbrojtja e trashëgimisë kulturore, monumenteve dhe zonave historike që i kemi në për qytetet tona, janë këto problematika të mëdha që i ka planifikimi hapësinor sot në Kosovë, e që zgjidhja duhet me qenë të një
mobilizim kombëtar i qeverisë nuk mjafton vetëm vullneti i komunave, sepse komunat shpesh nuk kanë as resurset mjaftueshme njerëzore dhe financiare, shtoja kësaj që nuk kanë edhe vullnet më marrë me këtë çështje, për me rregullu territorin, sepse edhe një herë, territori është baza e zhvillimit tonë, është kushtetuta jonë që garanton zhvillim të qëndrueshëm. Nëse territorin, resurset mbi dhe nën nuk i planifikojmë si duhet, nuk kemi kurrë perspektive zhvillimore. Kemi pas drejtarës disa iniciativa për planifikim hapësinor, për një plan gjithkombëtar urban. Pse nuk është jetësu këtë? Se ju mbeta bërgjë dhe për çështjen e parqeve dhe të pyjeve, ne i kemi 2 parqe kombëtare, që janë një pasuni jashtëzakonshme e këtij vendi. Edhe ato 2 parqe, në të ministri i ka të dhënat më të sakta, po për shkakun e di që parku kombëtar Sharr nuk e ka as 1/3 e resurseve njerëzore, cilat janë të nevojshme sipas planit të menaxhimit, nuk kanë as pajisje, sot ti e përmendë sistemin e evitimit të zjarrit, por sot ne nuk kemi as pajisjet mjaftueshme për me i luftu zjarret nëse ato ndodhen në parqet tona kombëtare, edhe më e rëndësishmja, nëse parqet kombëtare janë vlerë edhe janë pasuni, trashëgimi e natyrës, ato nuk do me thonë që duhet me i lënë të paprekuna. Shtetet zhvillohen edhe duke i shfrytzuar në mënyrë të qëndrueshme parqet kombëtare, ka skema të ndryshme, për shembull në vendet zhvilluara ka formula të tipit nëse e pren një dru, automatikisht duhet me i mbjell 3 të tjera që gjatë gjithë kohës me pas furnizim të azim edhe për industrinë, drunjës të tjerave, po edhe me vazhdu projekti i pyllëzimit automatikisht. I kanë të kodifikume në ligje, e çka i bjen kjo është resursin natyror e përdor për nevojat zhvillimit, po të njëjtën kohë edhe e siguron vazhdimsinë edhe rrutjen e pyjeve, cilat janë aset shumë i rëndësishëm. Të çështjet e planeve, nuk e di, janë ngërshetu interesat e biznesit, ndërtuesve, mandej edhe banorët shumë shpesh kanë qenë para një akti të kryme dhe ata, kur kanë shku në dëgjime publike për plane urbane, kur e kanë pa që ka shumë interesat në mëdha financiare, edhe ata çështjen e pjesëmarrjes në këto dëgjime kanë reduktuar apo në rritje edhe neve koeficientin që të ndërtojmë edhe ne pak më shumë, jo që i fajsoj qytetarët, po kanë qenë para një lloj presionit të madh që ka ardhur nga sektori i ndërtimit në Kosovë, edhe planet kanë mbetë në letër e u realizu diçka tjetër në terren. Një ilustrim i fundit nëse më lejohet vetëm pak, ne i kemi 2 autostrada të ndërtuara sot në Kosovë, ka parti politike që premtojnë autostradën e tretë, këto janë miliarda të harxhuara. Unë po ju sjell një fakt shumë të rëndësishëm, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor dhe Instituti i Planifikimit, ku janë ekspertat e këtij shteti për planifikim, për autostradën e kombit, atë parin që e kemi ndërtu, kur e kam bën një farë vizionimi fillestar, traseja ka qenë këtë diku tjetër. Ndërkohë ndërhyrja politike, interesa, tokat e këtyre politikanëve, i kanë detyruar edhe ekspertat, domethënë këtu vendimi merret kështu, do të ndërtohet autostrada, s'ka lidhja i sjell në dobi këtij vendi apo jo, dhe dyta do të kalojë nga kjo trasë sepse ne kemi tokat aty. Ekspertave ju mbetet në fund me vizatu ashtu që e kanë vullnetin. Kur po them kushtetut e dytë e këtij vendi, po them që ekspertat e planifikimit, mjedisit, trashëgimisë e të tjerë duhet të rinë ta vizatojnë këtë kushtetut, politikanit i mbetet vetëm me zbatu edhe me i kriju politikat edhe ligjet e duhuna që të kemi një mjedis të mbrojtun edhe territor që planifikohet për nevojat e zhvillimit këtij vendi. Zoti Matori, sa është problematike ndarja e tokës bujqësore nga toka ndërtimore në Kosovë? Sa kanë plane komunat përkatësisht që sa kanë të ndara mirë zona ndërtimore dhe tokat bujqësore dhe si mund të bëhet një koordinim më i mirë mes komunave, saktuar dhe ministrisë për ndarjen e tokave? E para, o tha dhe më herët për ripërsërisim, komunat janë përgjegjëse për hartimin e planeve urbane, hartave zonale në komunat respektive. Ajo që ne, ose qeveria bën, ministria në këtë rast është me i mbështet ato, edhe të kjo temë. Ne tash jemi në fazën e dëgjimeve publike për sa i përket hartës zonale të Kosovës, si ministri. Një pjesë e mirë e komunave kanë
bo avancime shumë të dhaja në krimin e hartat të tyre zonale, kanë bo punë të mirë. Ne kemi mbështetë dhe vazhdojmë me mbështetë ikun nëse ka dhe 17 komuna drejt për drejt, mandej kemi edhe disa donatorë që mbështesin edhe komunat e tjera, sepse janë dokumentet më të rëndësishme mendoj për zhvillimin e komunave. Gjithashtu, të trajtimi i ndërtimeve pa leje, që u përmendën 352.000, është e vështirë të hetohen gjitha ato ndërtime pa leje. Po, do thot, një pjesë e tyre dhe nuk ka nevojë shumë edhe që të hetohen. Ka aso rastet të prishjes së planeve në mënyrë drastike nga ndërtues, ndoshta edhe në bashkëpunim edhe me komuna, ndoshta në bashkëpunim edhe me organe tjera, edhe me ministri, edhe me të tjerë. Por, ne, si ministri, që kemi bo mëranda këti viti, është që në afatin mas shpejt mund shumë, kemi hartu gjitha 5 udhëzimet administrative që bëjnë të zbatu shumë ligjin për trajtim të ndërtimeve pa leje. Ky ligj tashmë është në fuqi. Ka një mungesë të interesimit shumë të madh për to, që në komprit që do tjetë maj madhë, po tash në gjarët që kemi, zhvillimet politike, sigurisht që kanë lënë pak pas dorë edhe këtë ligj, por ajo që është rëndësishme është që tashmë rruga është e hapur që secili prej ndërtuesve me ashtu ndërtesës vetë, shtëpisë vetë, vlerën e caktuar, me apliku për trajtim për legalizim të saj, ma ne me pase cilat janë ato objekte që në të vërtet mujnë me legalizu dhe cilat janë ato objekte cilat do të futen në një listë pritjes si është qujtë, edhe cilat për tyre duhet me urrënu për shkak të shkeljeve të mëdha që mund t'i kemë bo qoftë ndërtime në prona pozom toka bujësore, të klasifikuara si toka bujësore, edhe degradimit të atyre tokave. Ka një procedur të shëndrimit të tokave nga bujësore në ndërtimore, kum pa për shembull sa me fanatizëm disa prej komunave e ruajnë, në këtë rast për ma shembull komunën e Graçanicës, e cila për mos me ndru demografinë e vetë dhe për mos me ndru përbërjen e vetë të popullsisë, përqindjen e vetë të popullsisë, nuk lejon asnjë nga pronat e saj që janë pronë bujësore të shëndrohen në toka ndërtimore. Përkundër shumë kërkesave që bojnë kompanit, një kohë të caktuar ata kanë pas mundësin që përveç komunës një minister i listës sërbës kanë udhëheqë edhe Ministrinë e Bujqësisë, kanë pas një lidhje jashtëzakonisht funksionale mes tyre dhe nuk kanë leju që aty asnjë metër tokë bujqësore të shndrohet në tokë ndërtimore dhe në këtë mënyrë rrjedhëmisht mos t'jepen leje për ndërtim. Dome tjera që është shkaktu. Du të ndërprejem me njerë për e kem obligime një blok të marketingut, ma ndaj këthejem me pjesën e fundit të emisionit, ku kërkojnë nga ju që të përgatitni për premtimet konkrete. Nështë edhe për këto tema që metën pa u. Mund me ndërlidhë, mirë po pjesë e fundit do i kushtohet kryesisht premtimeve që ju keni si koalicione apo parti politike në fushën e planifikimit të hapësinor dhe të ambientit. Po shkoj me blok marketing. Kur vjen dita e 6 tetorit, votojmë. Voto PDK 112. Voto deputetin më aktiv për sport, për shëndetësi, humanistin profesor doktor Bekim Haxhiun, numër 109. Kur vjen dita e 6 tetorit, votojmë.
Po vazhdoj me ju, zotë Qaushi, kem të sektori të çështja e legalizimeve. Sa ka Kosova legjislacion të kompletuar sa i përket legalizimit të pronave publike dhe private në përgjithësi. Shumë nga juristët mendojnë se Kosovës i mungon një ligj i cili për shembull do të zgjidhte prona të cilat nuk kanë pronar, por e ka refuzuar pronën në mirëbesim për 20 vjet apo 25 vjet. Mund të jetë e trashëguar, mund të jetë me një marrëveshje shfrytëzimi apo diçka tjetër, në mënyrë që me ligj të rregullohet çështja e njohjes së titullarit të pronës. Të meta të tilla ka edhe qëndrojnë, mirë po nëse i vlerësojmë për nga dëmi dhe rëndësia që kanë jenë marginale në krahasim me atë që është shkaktuar pas luftës. Edhe fatkeqësisht nuk është se mund të gjejmë edhe jashtë Kosovës në këtë dëm që duhet ta pranojmë që industria e ndërtimit ka qenë me ndikim shumë të madhe në dëmtimin e si të qendrave urbane, po në përgjithësi të mjedisit. Folni për ndërtesat kolektive dhe ndërtesat biznesore. Kryesisht to, edhe legalizimi është një farë e keqe e domosdoshme, por që nuk ka thjesht buxheti nuk mund të kompenzoj nëse ato do të shkatroheshin ose një formë tillë. Pra, nuk besoj që problemi i madh qëndron te ligji. Po kthejmë disa çështje që i përmendet, pra duke nënkuptuar që juridikisht nuk jemi keq, mirë po ekziston një mungesë e vullnetit për ta trajtuar problemin. Pajtohem që ka pas i përmendi kolegu keq planifikime të shkollat, ne po shohim që kjo është edhe për shkak të një rrjedhje të ashtu të popullsisë, një ikje të popullsisë, dhe këtu besoj që edhe pse i takon çështjes së riorganizimit që po ndodh në komunën e Kamenicës, duhet domosdoshmërisht ta pranojmë, se shpesh po e shoh që për arsye unë besoj elektorale nuk po mirret si një domosdoshmëri, duhet të ekzistojë një skanim edhe një plan i ri se si të riorganizohen shkollat pas këtij fenomeni, që do ta zbuste pak këtë problem. Rrugët, pajtohem, në të kaluar kemi shumë raste që incentivat ashtu i ka qenë e interesave të ngushta klanore për mënyrën se si dhe ku është ndërtuar rruga, dhe absolutisht nuk guxon të përsëritet një gjë e tillë. Janë thënë gjëra të ndryshme për autostradën e Dukagjinit, mirë po traseja që është propozuar paraqet mënyrën më të shkurtë ose më të thjeshtë të anashkalimit të qyteteve, ata që e njohin për rajonin ku bëhet fjalë. Tash do t'ju bëj një pyetje masi përfaqësoni koalicionin për këtë autostradë. Para një jave, zoti Hoti, vëlla Hoti, tha se është një studim i fizibilitetit për një lloj rruge të zgjeruar me rreth rrotullime në hyrje-dalje të qyteteve. Edhe studimi është i gatshëm, i punuar nga ekspertë të Bergjit, dhe të Bankës Evropiane për Zhvillim dhe Komisionit Evropian, mirë po është anashkaluar, nuk është duke marrë parasysh. Unë nga përfaqësuesit e LDK-s kam dëgjuar disa qëndrime të ndryshme, por shumica thonë që duhet zgjeruar kjo rrugë. Kush i njeh këto qytete në rrafshin e Dukagjinit e dinë që është praktikisht e pamundshme në shumë zona edhe jashtë qytetit të zgjerohen për shkak të vendbanimeve, për shkak të ndërtimeve që ekzistojnë. E sidomos në qytetin e Deçanit, Gjakovës, një gjë e tillë është anashkaluar me idenë e kësaj që po propozohet. Edhe ne si koalicion jemi shumë të interesuar për shkak se po flas tash në emër të Partisë Socialdemokrate kur kemi përpiluar programin bashkërisht, për ne ka qenë shumë e rëndësishme që përfundimisht Mjedisit si urgjencë të trajtohet nga një prej prioritetet. Sa do të degradohet Mjedisin në ato zona, sa do të dëmtonte tokat bujqësore dhe sa do të ndonte lokalitetet, sa do të jap qasje funksionale banorëve të asaj zone në të dy anët të autostradës. Kjo varet edhe prej fizibilitetit dhe mënyrës se si projektohet një gjë e tillë. Veç duhet me bëni dallim që trajton edhe pika të tjera që i përmendëm më herët. Duhet dallojmë mes tokës bujqësore edhe Mjedisit. Në shumë vende të botës ekziston një konflikt mes bujqësisë edhe mbrojtjes Mjedisit. Shpesh toka bujqësore nuk kupton shkatrimin e Mjedisit. Mos i ngatrojmë këto dy çështje. Njëra bëhet në shërbim të bujqësisë, tjetra ka për qëllim mbrojtjen e Mjedisit për shembull. Edhe këtu natyrisht do të preken, është e pamundur të mos preken, por nuk janë të gjitha toka bujqësore. Ne folëm për degradimin e tokave, për atë çështje për pyetjen. Po, degradimi i tokave në Kosovë ndodhet për shkak të ndërtimit, në shumë vende të botës për shkak të praktikave të këqija të agronomisë,
ndodh degradimi për shkak të bujqësisë. Se kjo çështja e bujqësisë, sot të pash 15.000 traktoristë në Holland kishin protestuar për shkak të lirimit gazave dhe ndotjes të ambientit dhe ndërimit të teknologjisë. Është problem i madh në botë dhe shpesh po them përveç industrisë ndërtimit ekziston konflikti mes mbrojtjes mjedisis edhe zhvillimit të bujqësisë intenzive. Një gjë që supermend apo duhet vazhdojnë me programin ndoshta me idetë. Po ndoshta edhe këtu pjesë programit, po te impjantet supermenden, po filloi jo për ka të para për garancia, ekziston prap një emergjencë tjetër në Kosovë në mënyrën se si nuk kemi. A do të ketë pjesë tash masi po jemi te programi. Sa kohë do t'ju duhet ju? Edhe si një si kësaj çështje, po edhe si koalicion ose një qeveri që pak a shumë të keni një hartë zonale të Kosovës, të mirë, të keni një planifikim duhur hapësinor, dhe t'ju qasni ashtu siç duhet problemeve jetike të ambientit. Kjo është gamë shumë e gjerë. A mjafton një mandat paktën? Jo. Nuk mjafton. Jo. Mos harrojmë që kemi një termocentral të viteve 60 Kosovën A, e cila është trajtuar me filtra. E kemi Kosovën B, e cila fatkeqësisht me qindra miliona euro që po investohen për ndryshimin e filtrave, do t'i duhen edhe disa vite për të arrit kjo. Ajo që ne duhet shohim, fatmirësisht jemi, besoj, shumica subjekteve në real në kuptimin se termoenergjia nuk ka zavendësim të mirë sot në Republikën e Kosovës. Dhe këto duhet ta pranojmë si fakt. Ajo që duhet synojmë është një projekt i ardhshëm për një termocentral të jetë të paktën i levërdishëm që të zëvendësoj këto të vjetrat për sasinë e pluhurit dhe dioksidit karbonit që liron, dhe në ndërkohë të punohet për rritjen e përqindjes që prodhohet nga burimet alternative, që po them prapë duhet ta pranojmë që është për shkak të mungesës së resurseve dhe shpenzimeve që krijohen, nuk është e lehtë e zavendësueshme në Republikën e Kosovës. Po kthehem te disa pika programore. Duhet një koordinim ndërsektorial për ta trajtuar mjedisin. Në fushën e termocentraleve përmenda duhet investim më i madh dhe kjo mund të realizohet për një zëvendësim sa më të shpejtë të filtrave. A do ta bëni këtë me korporata ndërkombëtare apo do të përdorni të hyrat një burimore të buxhetit të Kosovës? Se ka shumë parti që mendojnë që me të hyra një burimore si TKP-s apo të hyra të tjera të ndërtojnë diçka. Të gjitha dhënat që tregojnë që ka qenë një keq menaxhim, një mungesë seriozitetit në prioritetin e parë në cilësinë e arit që janë filtrat e Kosovës B. Do të thonë, kjo është projekt i Bashkimit Evropian, vetëm duhet të shtyhet sa më shpejt që është e mundur. Duhet gjithsesi të ketë një evidentim dhe menaxhim të burimeve të ndotjes. Paramendoni ndotjen e arit ne e kemi në mënyrë të turbull të qartë nga vjen, por nuk e kemi ende një regjistër të ndotësve që shkaktojnë. Cilët janë ndotësit kryesor, po? Po, e dim prafërsisht, po ku duhet ndërhy? Makinat normalisht duhet të krijohen standarde, të zbatohen standarde evropiane për ndotjen që krijohet nga makinat. Ka zgjidhje që shtetet tjera kanë përdorur, një prej tyre e kam propozuar dhe kjo është për familjarët, për ekonomitë familjare që shfrytëzojnë stufa, ekzistojnë stufa eficiente të cilat edhe rrisin energjinë që prodhohet edhe ulin drastikisht ndotjen e arit, sidomos në zona urbane. Ne kemi sistemin e kogenerimit, i cili nëse zerohet në rajonin e Prishtinës mund të evitojë një pjesë më ndotjes. Me idenë që kjo do të vazhdojë. Këto nuk po e përmendje për shkak se besoj që sipërfaqja në komunën e Prishtinës, edhe jo vetëm komunën e Prishtinës, por rritet që do të shfrytëzojë këtë burim të energjisë. Po kthehem prapë, duhet të ketë një funksionim të rrept të inspektoriatit për gjitha fushat që u përmenden deri më tash, sidomos për pyllëzimin, për gurthyesit, për ruajtjen e parqeve nacionale, për kriteret që duhet ketë kur vendosim të japim leje për hidrocentrale të reja, dëmet të cilave po i shohim edhe kemi pa edhe reagimet e qytetarëve, e fatkeqësisht nuk kemi pa trajtim serioz institucional në raport me dëmet që janë shkaktuar. Po e them prap, përveç menaxhimit të mbeturinave, i përmenda disa ndërhyrje që janë të domosdoshme dhe që janë çështje legjislative e do ta ulnin në masë të madhe sasinë e mbeturinave që prodhohen. Është e domosdoshme që edhe fusha e edukimit dhe arsimit ta merr përfundimisht. Ne besojmë që në planin e gjerë të këtij koalicioni besojmë që
çështjet mjedisore duhet përbëjnë një lëndë të veçantë në shkolla fillore dhe në shkolla të mesme. Të rinjtë dhe qytetarët tonë nuk janë të vetëdijshëm, fatkeqësisht e them këto, dhe kjo është problem i cili shkakton strukturor nga niveli i arsimit që ne ofrojmë, nuk janë të vetëdijshëm për dëmin e shëndetit publik që shkaktohet nga dotja mjedisore dhe çka është besoj më e rëndësishme duhet të jetë prioriteti mbi të gjitha informimin e qytetarëve të ri të këtij vendi për ndryshimet klimatike për shkak se ato do të prekin secilin cep të globit. Dhe qytetarët e ri duhet të jenë, gjeneratat e reja duhet të jenë të përgatitura për këtë sfidë të edhe për ndryshimet teknologjike që do të bëhen në mënyrë që të evitohet vlerimi i efektit serë. Kërën të zoti Qeku, mandej të ju zotë ministrë, plan programi juaj? Po, të ndërlidhëm shkurt edhe me çështjen e autostradës, sepse është kogja ndërlidhur me shumë sferat e tjera, do të thonë rrugët, infrastruktura rrugore, transporti janë çështje edhe grothyusit bashkë me to. Edhe mjedisit edhe planifikimit hapësinor. Pra problemi një, të më thonë, nuk ka studim fizibiliteti për autostradën e Dugazinit, ta ashtu quajton, po një politikan dhe thotë kjo është punë e kryme. Nëse konsiderohet që është nevojë rajonit, këto s'mundin me do të thonë, diton është diskursi ky politikani që bën planerin urban. Mirë, tash është edhe të paragjykimi që gjithmonë përsëritet e njëjta. Po. Edhe me dalë me thonë kjo është punë e kryme, unë këtë sen ku me kry është një faforme, më ja marr punën edhe të ekspertave edhe të ligjit, të planifikimit të tjera. E kam kalën për të qerat në kryeministit Haradinaj, po nuk ka folur për fizibilitet. Ka thonë për projektin. Projekti do të kryhet, po jo kush do ta bëjë fizibilitetin, si do ta bëjë. Premtimi i tip është që kjo autostradë ka më ndërtu dhe kjo është punë e kryme. Po jo pa kritere. Ajo që po mirë, nëse në fund del fizibiliteti që nuk duhet ndërtohet, e tërheq që këtë premtim kryeministin edhe ty. Nëse dëmi mjedisor mbi kalon ato që interesat tjera, natyrisht nuk do të bëhet. Mirë, po kjo është e qartë që ekziston një nevojë në atë rajon për një lëvizje, një qarkullim më të mirë, sepse një qarkullim më të mirë, po edhe për një autostradë. Kjo nevojë duhet mo dokumentu në një farë formë. Me bë analiza, me tregu çfarë janë nevojat e transportit, lëvizshmërisë e të tjera që tash nëse nisemi me supozime çdo zonë mund të me pas probleme të lashë. Nëse zgjidhja gjithmonë kërkohet në autostrada, unë mendoj që kjo është një keshpërdorimi e resurseve të territorit, edhe të natyrës, edhe dyta keshpërdorimi e buxhetit të këtij shteti. Ne kemi një buxhet çfarë e kemi. Besoj ju po bëni të kundërtën, ju po paragjykoni që s'ka asnjë argument për ndërtimin. Po nuk duhet me kalu në hapin e tretë të katërt, me thonë kjo është punë e kryme, muj me thonë, ne do të nisim studime, analiza dhe do të shohim cila është zgjidhja më e mirë. Ndoshta zgjerimi i rrugëve, për shkak ka edhe plan fizibiliteti, studim, është zgjidhja më e mirë. E dyta, edhe kjo kushton shumë më lirë. Kurse një atë pjesë e ditë që është praktikisht e pamundshme. Nëse themi që kjo shkon deri në 1 miliard kosto, ndërtimi një autostrade të re në atë zonë, ka projekte tjera. Ky projekt i kalum që ka studim fizibiliteti është 80 milionë euro duket. Ndoshta pak më shumë mund të më shku, po nëse 1 miliard jemi në gjendje me bloku në një autostradë, unë them që me ato para mund të bëhen shumë projekte tjera zhvillimore. Ja po marr një shembull për me ilustru. Nuk e kemi ende një postet të tillë. Sepse sa herë që dikush po e vën në pikpyetje këtë çështje për autostrada, po interpretohet sikur dikush është kundër një zone të caktuar. Askush nuk ka kurrë kundër. Jo, absolutisht jo me ty, më fal. Po me të tjerët sepse po keq interpretojnë kështu. Unë mendoj që ta zëm zona Dugazinit, ajo pjesa ku po supozohet me kalu kjo autostradë, ka resurse të jashtëzakonshme natyrore, të cilat nëse i përdorim mençur, mund të shërbejnë zhvillimit të zonës përmes për shembull turizmit natyror, ekoturizmit, agroturizmit e tjera. Autostradën e Dugazinit. Me autostradë. E njëjti problem do të ndodhë në anën e Podujevës. Se të planifikuara 2 autostrada paralele. Zgjerimi i rrugës 4 trakësh deri në Podujevë, edhe autostrada që të shkojë deri në Merdar. Pa nevojshme autostradë. 3 milion banor. Çka po them është pa nevojshme autostradën zgjerimi i rrugës 4 trakësh. Në këtë vend veç kjo ndodh, po zom kërkojshëm falë. Okej, e vazhdojmë andaj në rregull. Shkruajnë deputet. E një subjekti politike dhe thotë kush është kundër autostradës Dugazinit që unë bona prej Pejës marrën Prishtinë 2 orë. Edhe nuk e ka idenë që autostrada Dugazinit nuk lidhet me Prishtinën. Autostrada Dugazinit për me ardhë prej Stogut në Prishtinë duhet me shku në Prizren.
Edhe më pyet. Prandaj është jo profitabile edhe për banorët, sepse kur kush nuk është kundër një fondi që duhet për zonë konkretisht mu investu për Dugazhinin, për zhvillim të Dugazhinit. Po, jo thjesht me bokat një autostradë që shumë fesh është kot një autostradë. Jo, nuk është kot, jo, drejton. Nëse dini gjendjen e dini nevojën, nuk mundi me trajtu. Është qarkullim shumë i vështirë në distanca prej Deçan, prej Stokut, po sidomos prej Deçan Gjakov, Prizren. A keni kalu rrugën Gjakov, Prizren, për shumë? Sigurisht që kem kalu. Dhe unë jam për me lidhë Gjakovën, jam shumë pra, me nda fondet me lidhë Gjakovën me autostradën e kombit. Së është pyetje Gjakova, është pyetje gjithë jam pro me lidhë pejen me autostradën, me 4 koshti, pas një problem. Propozim alternativ, po që është mundemi me shfrytzu këtë buxhet të limitum, ashtu si e kemi në njërë pak më të menqër, tu planifiku për nevojat të banorëve të zonës. Po pajtona shumë me pjesën që e përmenen lidhe me fshatnat. Autostradat tona fatkeqësisht po e kryojnë këtë efektin e ndarjes edhe blokimit të fshatrave, edhe kjo u po me 2 autostrada, sidomos me autostradën e parë, çfarë telashe i ka kriju edhe qyteteve dhe fshatrave në për cilat kalon kjo autostradë. Më falë, ideja është që kjo autostradë mos kaloj nëpërmes fshatrave, në mënyrën që kalon rruga aktuale. Po dikush pas ka fillu me projektu, ende po bo kur farë studimi fizibiliteti. Jo, kalu në për qytetet. Mundës mund me kalu, është tjetër që është po... Edhe është e mbyllun, Jo, s'ka lidhe. Nëse po flasim për fshatra, propozimi është të identifikojmë 30, 20, 50 fshatra të zonës së Dugazhinit, që kam potencial turistik, natyrë, trashëgimi, kulinari, tradita lokale e të tjera. Edhe këtë fond të autostradës të orientojmë ka rrugët që qojnë për këto fshatra, që ta lehtësojmë për shembull çastin e turistëve deri në ato pika. Ti restaurojmë monumentet, ti investojmë në organizime aty, ti shndrojmë në destinacione këto fshatra, i bjen prap infuzion që ndihmon ekonominë lokale, banorin e fshatit, fermierin që prodhon sepse ja të krijon edhe një treg brenda, prap ndërtojmë rrugë, prap e zhvillojmë zonën, po e planifikojmë. Pse nuk e zgjidhim problemin? Autostrada po thoshë se zgjidh problemin. Kalimin e shpejtë, ju keni edhe një interes edhe kuptoj shumë mirë për trashëgiminë kulturore, për turizmin, është pak edhe çështje perspektivash. Ju keni atë si synim ku duhet investu, duhet zhvillu, mirë po nes po flasim asnjëherë për sa kohë në çfarë burime do të investohen në këtë, si do të investohet kjo autostradë. Po tingëllon thuajse prej buxhetit Kosovës do të mungojnë brenda vitit 1 miliard euro, cilat janë kushtet, kamate, but, ose si do të gjëra që ende nuk i kemi, por mendoj nuk mos krijojmë. Si do të është 1 miliard që do ta paguajmë na vetë. Ka rëndësia shpenzon për 10 vite, për 5 vite, ose për 2 vite. Sa kemi, ta planifikojmë më mirë këtë buxhet, ta shpenzojmë në mënyrë pak më strategjike, e jo në projekte të mëdha që nuk kthejnë shpejt. Kur jemi te rrugët edhe te ambienti. Është një çështje që lidhet shumë me rrugën me ambientin. Ne kemi kompani të mirëmbajtjes së rrugëve, të cilat i mirëmbajnë rrugë nacionale, mirë kemi nënkalimet në rrugë, të cilat edhe pse ka tender për mirëmbajtje të rrugëve, asnjëherë nuk specifikohet për mirëmbajtjen e nënkalimeve, ndryshimin, pastrimin apo diçka tjetër edhe të pashfrytzueshme, edhe rrezikohet siguria shtetare. Nuk e ka shku kurmania qeverisë me jeshtinë në tender të mirëmbajtjes së rrugëve, pastrimin e nënkalimeve. Nëse bëmë që dy ndërhyrje të vogla, e para në lidhje me ato që u tha planifikim në fillim, edhe që ma vonë dhe deputeti Qaushi përmendi. Kjo për zonë që ka ndodhë në Kamenic, u folë për objektet e shkollave, kjo nuk është planifikim, kjo është eksperiment. është marrë një komunë edhe po me u bo një eksperiment me ta. Janë prek në djenjat. Nuk e di mirë, po dhe një shkollë me 2 zonë sa një shkollë me 2 zonë sa është eksperimenti. Mas pari mungon konkurreshmëria me zënësve. Ajo është eksperiment me rritë fëmijë nuk ka me kanë mungat profesori, arsimtari, ajo është pak ajo është eksperiment. Okej, a vazhdoj. Faleminderit. Ajo është me prek në ndjenje në njerëzve dhe me bo një kontribut të drejt për drejt në boshatisjen e pjesës më të madhe të teritorit të komunës. Në Kamenic, pa ndërhyrje. Besom që të kom ngu... Për 4 vite është përgjithsmu numri i nxënësve.
asë njerë nuk të ndërprej. Flasim me fakte. Nëse ka mundësi, po jam i qasaj komune, tani faktet i qesëm. Pritëm e spak. është mbyll shkolla, është bo eksperimenti i parë. Eksperimenti i parë ka qenë më mbyll shkollat cilat i kanë 170 nxënës. Si me thonë, shkolla në Muqivert, shkolla në Odonac, shkollat e tjera me mbi 170 nxënës. Kjo është problem tjetër. Ka dështu eksperimenti i parë. Ka fillu eksperimenti i dytë me mbyll shkollat aty ku njerëzit janë ma dapt, ku janë ma të varfën, në zona rurale. është mbyll në shkollë, për zonë me 106 nxënës. Une veç një di, njerëzit kanë besimin që kjo situatë nuk shkon gjatë. Po mos ta kishin këtë besim. Do të kish një shpërngulje. 10 sekonda sepse është e rëndësishme. Unë mendoj që kjo që ka ndodhur tash, nëse lejohet, kjo që ka ndodhur në Kamenicë është e vëndshme. Kjo duhet me ndodhë gjithë Republikën e Kosovës. Pavarësisht nëse bjen njerëzit kanë investuar në ato shkolla. Jo se elektoralisht ose jo. Nuk duhet më mbyll shkollat në ato vende ku njerëzit kanë ndërtuar vetë. Nxënësit ka 2-3 vete në shkollë, nuk i kanë ndërtuar ministria. As arsim cilësor, asë nuk rritën shëndetshëm si që mëriton si qytetarë të këtij vendi. Nuk e ka gëzu dorën e qeverisë të Kosovës me vitet të tona. As në investime, as dikun tjetër. Ka bo investimet vetë. Keni nga 1 minutë. Dhe në fund, do të me mbyll shkolla e cila është prakt për urimet, shkolla me 106 nxënës. Debat komunal. Për me mbyll se pak mbeta pa trajtu energji, në programin e lëvizjes vendosje, ne synojmë çlirim energjetik. Çështja e parë është lidhet me funksionalizimin e interkoneksionit me Shqipërinë. Besojmë që kjo është një mënyrë për me u çliru nga një farë varësie energjetike që kemi prej Serbisë. Pra duhet me të i kalu këtë problematik. Ne synojmë revitalizim të kapaciteteve ekzistuese, po në të njëjtën kohë dhe llogaritje sakt të konsumit të energjisë, ne këtë nuk e kemi. Ne flasim për 500, 1500, 2000, marrët ka pas e ideja shumë megalomane për kapacitetet reja, po në nuk e dim asnjëherë se ka dallim mes energjisë bazë dhe piku që arrihet, se si duhet të mrihen ato kapacitete. Energjia ripërtritshme është një mundësi tjetër, janë panelet e vetë konsumit. Menjanimi i humbjeve në sistem është një tjetër synim, izolimet termike të njësive të banimit, zëvendësimi materialeve të vjetra elektroshtëpiake që nuk janë eficiente, dhe një farë edukimi përgjithshëm për konsum eficient të energjisë, nëse i ndërmarrim këto veprime që ka njëra dhe nuk kushtojnë shumë, kjo i bjen si me ndërtu kapacitetet të reja, bloqe të reja energjetike, po e mbyllim me Mjedisin, janë parime të përgjithshme që duhet një qeverisje me i pas jo veç nivel të një ministrije, po të vendimarrjes qendrore. E para, duhet kemi ndjeshmëri mjedisore në çdo ministri, në çdo sektor, në çdo komunë, në çfarë do vendimi politike që ndërtojmë. E dyta, Mjedisi është shëndet publik, nëse nuk e rregullojmë, kemi vazhdu me pas të lashe me shëndetin tonë e fëmijëve tonë. E treta, Mjedisi është resurs zhvillimor të mbrojt, duhet me synu zhvillimin e qëndrueshëm, edhe fundit është standard i Bashkimit Evropian, edhe i OKB-s në kuadër të kornizës së objektivat të zhvillimit të qëndrueshëm, cilat i kanë miratu kuvendi jo, dhe kemi obligim. Faleminderit shumë. Do të qaushëm me ju? Po, te burimet e energjisë duhet natyrisht të merremi me to, mirë po duhet, unë besoj të paktën kjo është qëndrimi ynë, duhet jemi të sinqert me qytetarët. Burimet për energji të ripërtritshme të vogla ose sipërfaqe që ato marrin për të prodhuar energji nuk e kemi. Një pjesë të madhe për shkak se është tokë bujqësore, një pjesë të madhe për shkak se është zënë me tokë ose me ndërtime. Duhet natyrisht koordinim ndërsektorial, ashtu që Mjedisi të trajtohet nga secili aspekt dhe nga secili dikaster, duhet të kemi një evidentim dhe kjo është lehtë e realizueshme të burimeve të ndotjes në mënyrë më efikase të trajtojmë këto burime, siç thash termocentralet janë e para ku duhet ndërhyqen me investime të rritet cilësia arit që prodhohet, pajtohem interkoneksionisht për arsye politike, nuk është se mund të garantojmë që është lehtë për të kthy në funksion. Pyllëzimi është më e lehta dhe më e rëndësishme që mund të bëjmë si vend i vogël, pra me ndaljen e shpëllëzimit dhe me rritjen e pyllëzimit, edukimi i gjeneratave të reja, pra po e përsëris, dhe menaxhimi i qëndrueshëm i mbeturimeve.
Po fillon nga edukimi, ajo që tha zoti Çavushi, kjo është jashtëzakonisht për ne më e rëndësishmja. Duke filluar nga nxënës të shkollave fillore, ndërtimi i sa më shpejt i impianteve për trajtim të ujrave të zeza, krijimi rezervave të reja ujore për vendin, për me siguru pavarësi në çështje të furnizimit me ujë të pijshëm, një studim i mirëfillt i kapaciteteve ujore për mundësi që ka vendi po zonë në fushën e hidrocentraleve, një mbështetje të vazhdueshme në çështjen e grumbullimit të mbeturinave gjithandej në Republikën e Kosovës dhe fundit mendoj krijimi i policisë mjedisore do të jetë po ashtu njëri prej prioriteteve në mënyrë që të kemi një vendesë. Faleminderit shumë për kohën dhe komentet që keni bënë në emision. Faleminderit juve. Shikues nderuar, më njëherë pas këtij debati ju mund të ndisni kronika zgjedhore për secilin parti politike po koalicion parazgjedhor me aktivitetet që kanë pasur në të gjithë territorin e Kosovës. Mirupafshim nesër me parti tjera politike.